shkon transporti i merr në vendet që janë vendosur dhe bëhet grupi dhe shkojnë tanë bashkë. Tjetër kush mund të jetë diçka interesante? Çfarë i kishe sugjeruar ti pushuzëve që vinë nga Kosova për të mundur brenda një dite të shëtisin ose të kenë mundësi të provojnë pikërisht të lloj sportesh ekstrem? Ke ish ekskursioni i bukur, ke ish Kotori, të ish aja ujëdhesa Kotorit, ishtë shumë e bukur, ishtë një ekskursion e bam gjatë të rrezesës e bukur Kotorit, vizitojmë Tivatin, Kotorin edhe Herceg-Novin. Qytetet bregdetare edhe ishtë shumë e bukur se ishtë krejt ditën me barkë, me anije. Okej, edhe Sveti Stefan është një? Pa, shumë bukur. Okej, kjo këtu? Kjo ishtë një vend në Shqipëri. A ka turistat, do më thonë, kryesisht të huajtën ata që kërkojnë ta vizitojnë Shqipërinë? Pa, kemi shumë të interesuar për me vizitu Shqipërinë. Dhe këtë e bëm... Më shumë kush janë turista që dëshirojnë që brenda ditës të quhet kështu thjesht një turizëm elitar? Zakonisht nga turistët e huaj kush më tepër ka këtë lloj kërshërie që ti provoj këtë lloj? Na më shumë ditë punon me Rus, 90% punon me Rus. Domethënë tregu i Rus është interesuar që të shkelet i prek këto. Pa, më shumë ditë punon me Rus. Okej, që sa kohë jeni themeluesi agjencion? Ke ish viti 2. A jeni të kënaqur? Shumë të kënaqur. Punoni vetëm gjatë sezonit veror apo keni edhe dimrit? Veror më tepër. Aha, do të thonë më tepër. Okej, atëherë këtu në mur janë të gjitha faktikisht kontaktet, numrat e telefonit, ku çdo kush që deri tash nuk e ka ditur, është një stand i vogël, mund të themi, këtu pranë hotelit Mediteran, por edhe lokacioni juaj, rezidenca juaj ndodhet faktikisht në qendër të Urqinit. Po. Okej. Atëherë, ju ftoj që ta vizitoni, ti takoni dhe të merrni ofertat e këtij agjencioni, sepse me të vërtet besoj dhe besoj shumë që do mbeteni shumë të kënaqur. Faleminderit. Faleminderit a ju. Përshëndetje të nderuar shikues të Rokum TV, jemi këtu me kuzhinjerin ton, mjeshtrin Mujën, jemi tek kuzhina shumë e madhe e restorantit edhe hotelit Mediteran, ku edhe ekipi Rokum TV-s është i vendosur këtu për sa ditëve, ndërka që rikujtojmë që sponsor kryesor kemi hotelin Mediteran, të cilët i falenderojmë, po dhe mjeshtrin e duarve edhe krimtarisë së vetë kuzhinjerit Mujën. Jo, mirdita, në fakt kemi marrë pa kohë, jeni plot me punë të angazhuar. Faleminderit që pranove njerë, me na pranun kuzhinë. Faleminderit edhe juve, mirë që kjo është i të ardhën, më që gjithmonë jeni mirë se të ardhën në hotelin tonë. Kena mu mundu parafresisht sa si mas mundësi dhe jona me u afru gjitha gjanat që i shërbem musafirve normalisht në hotelin tonë. Më ka bëj një gjë shumë përshtypje se kryesisht në hotel, do më thënë, menyja e ushqimit është shumë tradicionale, është shumë bioorganike, mund të them, edhe mundoheni që çdo gjë ta jepni me shumicë, sa ka deti, si thonë, ujë rënd. Ashtu ishte, vërtet ishte ajo që keni thonë ju, kuzhina sikur se kuzhinë mas tepër është tradicionale, i kena gjellë që kena edhe orientale, të tona gjellë i kena gjellë mënaj prej gjitha gjellët janë gjellë që... Produkti merret nga toka. Produkti me toka. Kështu që kena tamlin në dhis, djathin në dhis, kena mjaltin ton, mënaj prodhimit që është i malit, i vendeve, e të gjana tjera. Por edhe perimet i keni të bacheve të parrituna, si thojnë me hapa. Me hapa me gjana. Edhe perimet gjithashtu. Peshku nuk mungon, si gjithmonë, po dhe një shifresk është prezent tavolinën, sidomos në tavolinën e darkës, që me zi shpresim kur vjen darka edhe t'i shijojmë gjitha specialitet, por dhe mëngjezi nuk është i keq. Mos që edhe dreka është specialitet i veçantë. Dreka bëhet me porosi
vihet këtu të kuzhinjerit e mjeshtri dhe themi na bëj këto ose na bëj ata. Okej, kalojmë direkt tek pjata që do jetë për sot. Do më thënë që do hajnë mysafirët e akomoduar në hotel dhe do jetë mënyja e mbrëmjes. E mbrëmjes. Fillojmë me një paragjell të ftohtë që është kjo tava me patligjana. Janë patligjana ju thom tëne me kos. Me kos. Kjaj, po. Fillim fërgohen patligjanat, Fillim fërgohen patligjanat, mandajnën i fërgom normalisht në vaj të llinit. Po, patjetër. Në vaj të llinit, mandajnë si kena fërgu i kullom pak edhe ju qesim kosin, i la muftov, ju qesim kosin, qesim edhe disa melmeze tjera. Por që majdanozi është i pranishëm. Majdanozi është i pranishëm gjithësisht. Shumë mirë, shqene ka shumë të mirë. Shumë mirë të është pa provoni. Me zi që tash, vjen ora 7, me zi që presi me ull edhe me provu. Okej, kjo është një pjatë tjetër që unë e du shumë? Ja prap. Me gjithë ardhis, gjithë ishtë gjithashtu i pa stërpikun. I pa stërpikun, edhe shivesat vogla i banim. Të kanë marifet, a? Po të është marifet kanë, s'kanë, por kanë marifet, mu pregadit. Ja praku si gjithë konë, me oriz, me mish blum. Me mish vichit, jo të blum. Shive, do më tha ndryshe pri vendeve tjera. Ndryshe karakteristike se jo, na nuk e bani me mish blum. Nuk e preferon mishin e blum, po sa që e shkur janë në pytje, ja praku null i ullëcinit. Me kokrat mishit. Kjo ishte një karakter pikërish prandaj thash, do më tha, ullëcin ja praku bahet vetëm me mish... Vetëm me mish të vichit, sopat mishit të vichit. Pjesa mishit, si grihen grimat voglel, katrore, edhe fërgohet me pak qep, me mandanas, me gjana tjera, e fërgom edhe masë edhe e pështjelëm ja prakun, edhe e vendosim në të nxere, e zim dikun një 20 minuta, mas 20 minuta e servirom, edhe ishte kashtë. Po, okej, sepse mendohet që edhe gjethet e rushit janë të njomat buta. Ashtu ishtë. Nuk ka nevoj muzishtë. Nuk ka nevoj muzishtë. Okej. Kam parë që për pregatitën ja praku tuhet mu shtryut, do më thanë, kër pështjelet mishi, ajo iqi që të në? Iqi. Pse duhet mu shtryut? Aja duhet mu shtryut që mas mu hap ja praku, edhe mas me met, normalisht mas me met lang shumë, ati zë nuk u zanë shumë me met, aja me kenë, normalisht duhet me kenë pak me saft, por se jo shumë me në. Okej, vazhdojmë të specialitetit tjetër, hajde. Përgaticim edhe specialitetit pri peshku. Speci gjithmon këtu. Speci gjithmon. Ashtë i shnetëshëm. Po. Limonim gjithmon është këtu. Normalisht i limoni shkanë gjithmon me peshk. Okej, qëfar peshkut kemi këtu? Ky ish levrek i thumë, na? Peshku mirë. Peshku maj mirë, klasa ma parë që ishtë klasët parë. Kena normalisht edhe loje tjera të peshku, si ishtë qefulli, si ishtë koca, e tjera. Vetëm se mas tepri, na japim edhe për pensiona, këtë peshk, por se e japim edhe për misafirë të drejtë. Të cilë e porosisit, si mas porosijet. Ashtu si që thashtë të nderuar shikues të Rokum TV, Hoteli Mediteran ka një platformë shumë interesante. Pasi që gjdo turist që vjen të akomodohet në hotel, e ka të siguruar mëngjezin edhe mbrëmjen, por në qoftë të se duam të ham një drekë të shishme, atëherë vim të muja, mjeshtri jonë, porosisim, edhe kemi një drekë fantastike. Plus asaj duhet ju kujtojmë që kemi edhe të tjera shërbime të cilat do të sillim pak më vonë, por mbesim ne tek muja. Muja, kuzhina është e madhe. Përveç kapacitetit të stërmbushur që kemi, sepse duke qenë këtu ne po shikojmë që dita për ditë njerëzit vinë, shkojnë, sa arrini me i koordinu punë që me me gjithë knaqën, sepse unë sa kam pyet këtu njerëzit janë me të vërtet knaqën. Janë knaqën, vetëm se vërtet që Allah mundon në sa ma tepër me kanë edhe ma të knaqën, bili që ditës mundon a mu përmisu, se vjeta me si mjetë ka ndryshime të mëdha, për shembull diku 30% e kena arrit kapacitetin në krahasim me vjetin e kaluar. Ka fillu të rrit. Kjo vjen edhe nga kualiteti ushqimit, nga normalisht kualiteti ushqimit, nga kushtet e mira, pritja mas parit, normalisht edhe çmimet volishme. Mirë, muja kjo ishte për sot, ne do vim prap.
Shofim një mënyrë tjetër për ditën e nesërme. Faleminderit, mirë se kjo është i të ardhur. Edhe një pyetje fundit për shikuesit, sa vjet keni në këtë profesion? Këtë profesion kam plot 40 vjet i kam shërbyse, plus i kam edhe 4 vjet të shjellë të i punu këtu në pension jam. Pension dhe punon. Po, më ka angazhu ky gazda, më ndaj, pronari i kësaj më ka angazhu për seri. Unë kam punu si shef kuzhinit të dikunja 10-12 vjet, kam punu në Hotel Galep diku 24 vjet, në Belvinja 6 vjet. Do me thanë, pas ke goxha stash. Paja ki mirë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Do me thonë, të nderuar shikues, menuja për sonte në Hotelin Mediteran për të gjithë neve, por edhe për ata që planifikojnë të vinë, kemi patligjana me kos, kemi sarmat mushme, edhe kemi peshkon. Kjo është, plus edhe salatat shtesë. Normalisht, salatat ata prilogjet që i përcjellin peshkun, më ndaj këmpirat keni spinaqin shumë gjana tjera. Jeshillëk kusot. Jeshillëk. Faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit që ndave kohë për ne. Shumë faleminderit. Faleminderit. Nëse kjo është i tallë në gjithë. Faleminderit.